duhet të tërhiqen gjithë kritikët e Lulzim Bashës, të cilët sajon një kravë tim që Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Presidenti Biden bën çfarë thot Basha. Po mirë, më po tjetë kështu, po Bashës se i kanë hequr vizën amerikane dhe ka 4 vjetë që nuk udhëton Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kur që nga kaq i fort Lulzim Basha në SBA sa me një çkelje syri Departamentit Shtetit i thot kam shumë frikën, s'mbledh ky, s'mbledh ky dhe ma zgjidhni ju duke e shpallur në ngrah.